Kreu Inspektoratit Ndërtimor Urbanistik Vendor të Kryeqytetit Florenc Hoxha dhe Kreu Inspektoratit Ndërtimor Urbanistik Kombëtar Zydi Dajti janë paraqitur sot pranë Gjykatës. Ata janë njohur me vlerësimin e masës së sigurisë ndaj tyre. Për Zotin Hoxha, Gjykata ka vendosur arrest në shtëpi, ndërsa për Zotin Dajti, masa e sigurisë ka qenë detyrim paraqitje. Menjëherë kanë reaguar avokatët e tyre mbrojtës duke deklaruar se për të dyja masat e sigurisë dhënë në mungesë arrest me burg, gjykata dhe prokuroria nuk kanë asnjë fakt. Gjykata vendosi përcaktimin e masës sigurisë për personin ndërtim Florenc Hoxha me arrest shtëpie, duke zvendosur masën e sigurisë që ishte kërkuar nga prokurori dhe ishte marrë nga gjykata në fshehtësi, ato të arrestit në burg. Kërkesa e prokurorisë ishte papërshtatshme pasi në një kërkesë pa fakte dhe pa prova kërkonte menjëherë aplikimin e masës më të rëndë sigurimit, atë që është arresti në burg, masë e cila aplikohet kur nuk mund të aplikohet asnjë masë tjetër më e lehtë. Gjykata mbasi verifikoi kushtet dhe nevojat e zbatimit të masës sigurisë në seancën e sotme, dëgjoi pretendimet tona, të cilat ne parashtruam para gjykatës se nuk ekzistojnë kushtet për vendosjen e masës sigurie arrest në burg dhe i kërkuam gjykatës që mos ketë masë sigurie për asnjë konkret. Për arsye se rasti është një rast administrativ dhe nuk mundet që prokuroria të ndërhyjë në një proces administrativ, shprehemi para gjykatës që jemi të hapur për çdo lloj hetimi dhe të përgjigjemi të gjitha pretendimeve që ka prokuroria në lidhje me rastin që është në hetim ndaj personit në hetim Zydi Dajti. Për të përkrahur e provat në gjykatë nuk munguan as stafi i Inspektoriatit Ndërtimor Urbanistik Vendor të Tiranës, si dhe përfaqësuesit e Inspektoriatit Ndërtimor Urbanistik Kombëtar. Hoxha dhe Dajti akuzon për shpërdorim detyre, akuzë kjo e ngritur nga Prokuroria e Tiranës e cila pretendon se pas kallëzimeve të qytetarëve, ka arritur të faktoj se ka shkelje, po janë hetimet ato që do të zbardhin se çka ndodhur në të vërtet. Kreu i INUV Zydi Dajti u vetë dorëzua dje në komisariatin e Vlorës, pasi gjykata kishte nxjerr urdhër-arresti në akuzën e shpërdorimit të detyrës. Vendosi për pezullimin nga detyrat të 11 inspektorëve të ndërtimit, mes të cilëve 3 të Inspektoriatit Ndërtimor Urbanistik Vendor dhe 8 të Inspektoriatit Ndërtimor Urbanistik Kombëtar.